Kure qyteti e të gjojnë nga një krimi rënë në familje, gjithë shka ka ndodur në zonën e fresku, ta të ty ku dy vëlesë janë përfshirë një konflikt, i cili ka marë për masa tragjike dy vëleze që mbetën viktimat të një përplasje verbale, ku shteta si vëa Faik Cami, 63 vjeq, ka qëluar marmë zjarit ti pistolet vëlanë ti, lullëzim Faik Cami, 68 vjeq, dhe më pas ka vrarë veten. Nuk janë zbardur e në detaj e lidur me të gjithë skenari që qua në këtë njëjtë të rëndë, dhe përshka që që të të ruan viktimën të vriste e e ti e më pas tjip dhe pa fund dhe së ti. Me gjithë të policia është në vendjarje për të bërë ekspertizën, më sëse dy viktimën të ishme origin nga pulqiza.